Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Ju kanë ndalë thinjat, sekreti për t'i shdukur që ndronë të këto dy përbërës, dy përbërës i që shdukin thinjat për pak javë. Gjure e flokëve tuaj varet nga pigmenti i lisave të vendosura në bazën e folikulave të flokëve. Kur trupi juaj nuk prodhon më pigmente, edhe flokët ju ndel ngjyra dhe bëhen të bardhë, por ju mund të parandaloni ngjyrën gri të flokëve duke u kujdesur për të mbrojtur bazën e folikulave. Nëse pigmentet e qelizave janë të shëndetshme, ju do të shmangni ngjyrën gri për një kohë të gjatë. Lyrja e flokëve do t'ju ndihmojë që të mbuloni thinjat por ato janë plot me kimikate që në thelbë më shumë shkaktojnë dëme se sa bëjnë punë. Kështu që është më mirë të përdoni produkte naturale. Për këtë arsye, ne ju ofrojmë një zgjidhe naturale që do të zhduk me një herë thinjat. Për bërësit janë 3 lukë gjele me lëng limonit të freskët, 50 ml me vaj kokosti organik. Përgatitja Miksoni bashk për bërsti dhe aplikoni në flok. Masajoni skalpi dhe mbajni atë për të pak të një orë. Më pas, lajni flokun si normalisht. Procesi duhet të përstëritet gjdo javë dhe rezultate do të jenë të mahniqme. Kjo është receta me patate që këthen në gjurën e flokëve të thinjur. Të gjitë e dimë se flokët bëhen të thinjura kur qelizat në gjyrë prodhuese, ndalojnë prodhimin e pigmentit dhe kështu në mënyrë tipike njërësit fillojnë dhe të kenë flokë të thinjura gjatë të tri djetave, por nga njërë dhe në mosh më të re dhe ky fakt ishtë që të sonë shumë. Prandaj për këtë arsye, të gjithë fitojnë frikën nga flokët e thinjura. Shpesh herë, të gjithë ne e gjejmë zgjidhjen në ngjyrosin e flokove me ngjyra artificiale. Por ngjyra artificiale aq sa kryen punë, mund të jetë edhe e dëmshme. Për flokët tan, gjithashtu do të shtonte shpenzimet tuaja, do të ndjeni stres dhe lodhje nga kjo rutinë dhe në fund nuk do të mbuloni plotësisht flokët e thinjura. Sigurisht flokët e thinjur mund të ngjyrosni me ngjyrë për t'i fshehur thinjat. Por në qoftë të se jeni lodhur duke e bërë këtë dhe dëshironi të mos keni ngjyrë tjetër të flokove, por ngjyrën e vërtetë të flokëve tuaj. Ne ju sugjerojmë këtë recet me vetëm një përbërës për të ndihmuar në fshehjen e thinjave të pa dëshiruara. E gjitha që ju duhet është një tengjere me lëvore të patates, dhe dy gota uj. Përgatitja, hidhin i lëvore të patatënve në uj dhe vlojni për 5 minuta. Pas të, të kenë vluar, lërin i që tëftohet. Lëngu në filim këthet në gjurë të verdhë më pas në të zezë. Përdorimi Pastroni flokët me shampon si që bëni zakonisht kur pastroni. Hidni përzirën e patateve në flokët tuaja nga lëngu që lëvoret e patates kanë lëshuar dhe pas ta i mbuloni flokët me një peshqir, në banja të për disa minuta, provoni këtë recet disa her në javë dhe shumë shpejt, do të vreni efektin se si do të këther në gjyra naturale e flokëve tua e bronda pak kohësh. Flokët e thinjur janë njëndër gjyrat më të bezdishme, si për meshkujt ashtu edhe për femrat, ato mund të shfaqen edhe në një mosh të re dhe jo do mos do shmërisht pas të pes ditave. Ka njërës të cilët pajtohen me këtë dhe nuk bëjnë asgjë që për t'imbuluar, ka të tjerë që përdori metoda standarte me bojra për t'i luer ato. Ndo një herë zgjidhjen e keni shumë afer, por thjesht nuk e keni kuptuar. Ka disa përbërës t'ka ishtë të thjesht që ju i përdoni, në përdiqëmërin tuaj të cilët, jam shumë të dobishëm për të trajtuar thinjën e flokove. Shere është një prej tyre, e njohër për përfitimet e saj shëndetësore, ajo është përdorë që në lashtësi për të nëzitur rritin e flokove dhe mbulluar thinjat. Uthula e molës po ashtu funksionon për mrekulli, është një pastruës i shkëllqyër për flokët, Kjo recetë është vetëm për ato të cilat janë brune. Për bërësit janë një e katër ta filxan u thumolle, dy luk gjele gjethe shërebel dhe 2 gota uj. Përgatitja Hidhni uj në një end dhe vendos një në zjarë të vloj. I një nga zjarë dhe hidhni mbi gjethe të shërebelës. Lëri një përpesë të mbëdhje dhe në 20 minuta dhe më pas kulloj një ujnë. Hidhni në të uthullon dhe përzdjeni mirë, lan një fillimisht flokë dhe më pas, hidhe një përzdirjen biflokë. Këthaj një kokën me një peshirë, bëjni këtë vazhdimisht sa erë të lani një flokë tuaj. Kjo do të aerësojnë gjurën e flokëve dhe do të japë atyre shkëlqim. Luftoni flokë të e thinjura me maska naturale, edhe pse është një problem gjenetik, Thinjat në flok mund të eliminohen me disa maska naturalit të cilat kanë dhënë mjaft të rezultat. Flokët e thinjur si që dihet nuk kanë lidi me moshën dhe vitet. Thinjat e para shumë njërsfe u dalin qështë në moshat e njëzetat e hershme dhe zidja me një hershme është gjithmonë në lyërja. Nëse kjo e fundit nuk ndodhë në disa raste, ka e ndë mënyra si të ndukështë thinjat, ose të paktën t'i bësh ato të mos duken. Filimisht, thinjat vërehe në zonat të caktuara dhirë në fund të viteve të pesetave, me satarish 80% e flokove janë të zbardhur. Këto maska do t'ju ndimojnë për të rikëthyre në gjurën e erë të flokove dhe për të parandaluar shfaqen e mëtejshme të thinjave. Zdakon njështë dermatologët këshilojnë që flokët e thinjur duhen trajtuar vazhdim njështë, por edhe ushimi ka një rol të rëndëstishëm. Për të shmangur flokët e thinjur rekomandohen ushime të pasura me acide indyrore, esenciale dhe omega, vajuliri, avokado, fruta të thata si arra dhe fara, si dhe ato të pasura me vitamin B dhe E, magnez dhe zinc. Vaj u dhe mjalt Për një sasi të barabart vaj në ullirit dhe mjaltin Pas ti ti kesh për mirë, lu i floko dhe i në rën me të gjithë masën Mbuloje kokën me një qese plastike Idh një peshqir të ngrot dhe mbani për 30 minuta Më pas, la i floko si zakonisht Përdore një këtë mask të pak të njëherë në javë. Lëng limoni dhe vaj kokosi përzi po në sasi të bara barda, vaj në kokostit dhe lëngu në limonit. Kjo përziri është mjaft efektive për parendalimin e tinjave dhe rënjës së flokëve. Përdore të pak të njëherë në javë. Piperi zi, kos dhe vaj bajame. Përzirë mirë një gram piper të zi, gjusë më filgjan një kosë, Gjusë më luge qaj, lëng limoni dhe vaj bajame. Lui flokët që nga maja në rënj me të gjithë përzirjen dhe mbajeni për 30 minuta. Përdore maskën një apo dyher në javë, kafe, kos dhe uthull molle. Për këtë maskë duhet të përzini gjus më filxani kafe, një filxan kos natural dhe një luk uthull molle dhe isa të përfitoni një masë homogene. Pasit i keni larë flokës i zakonisht, Aplikoje maskën nga rënjët në maja dhe mbaje për 90 minuta. Rekomandohet të përdore herë në javë për 5 dhe në 6 javë vërresht. Qaj i zi dhe krip Nësa aplikoni qaj të zi dhe krip në flok, atëherë do të mbuloni thinjat, por këtë gjë duhet të bëni disa herë. Tek disa persona efektet mund të mosien të menjë hershme. Për këtë recet, merë një, një filxan qaj, të zdi të fort dhe shtojni një lukë krip, aplikoni në rënjë të ftot, lërë një përret një orë dhe më pas shplan kokën pa i larë me shampo. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Faleminderit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. uaj. Faleminderit.